ta keni qartë. A mendoni se nuk shikon Allahu xhel xelaluhu? Jo për Zotin. Ai për veten e tij thotë, unë jam semiun besir. Shikues, nigjues edhe shikues. Pikë. Edhe frymën, ai që ka krijuar raketën. Ai që je punën me hodh raketën, ju betohem Zotin, kur mushet me fremë si puna juaj, ndaj, edhe si puna ime. Mushet me fremë, ai nxjerr oksigjenin, po me leje Zotit do të mushet. Pra, edhe ai që je punën. Por ta dini se sprovat janë dy llojesh. Majni me në masarori. Sprova, kur të bjen që ka rane këtu këne, e dini shumë mirë që ne në lumë namazën. Me në gjamin për ditë shumajnë, i kujtohet pësaj. Sprova është kjo. Sprova thot, kur të bijë tërmeti, vërshimet, vape madhe, ftofti madhe, vdesin rëtë. Në qofë se mas asaj të bëhësh rëtë, zirë mësime, filla falë namaz, bëhësh njëri i mirë, Zoti nuk të ka sprovu, po për kundrazi të ka dhënë mirësi dhe begati nëpërmjet asaj sprove. E kanë pyetur Aliun, tha, si ta dallojmë sprovën dhe mirë dhe sprovën e keqe? Kur është për mirë dhe kur është për keq? Pra, për mirë ju shpjegova, që nëse të bie sprova, edhe ti nuk e humb besimin tek Zoti, ti je rregull. Sprovën e ke prej Allahut. Edhe me ardha jo raketa, ti ke qenë me iman, me besim, vallaj ke shkuar shehit. S'ke për të pëtë të këzori fare. Ama, në qofë se mas provës, të fillot të shohë Zotin, Allah unë rëvë. A keni gjutë gjithë të intervjistën e saj nëmës, keqëm ka arë, nënë e vjetër, kur atër medjet që e përmes i pjesë të vendit këtu, edhe ma shumë të nëtona të në thomanë që vdikin shumë njerës, me atë palatin e vjetër atje. I tha, ma të momentë, tha, kur po bitë të medi, tha, qërpone, tha, a e kujtove Zotë, qërë Zotë, tha, më kisha hallë kënë mëjë, tha, va Zotë, tha. Më bitë 18 vjeqe. Qërë Zotë, tha, qërë le Zotë, tha, më kisha hallë kënë mëjë, tha. Allah në rujë. Kësaj këte ka sprovu Zotin, i ka në vdesë edhe fëmijë që ka zonë e të, kësaj ka ra përkeq. Ky e dënim. Nërsa ati që i bjerë sprova, falendera Zotin, o Zot, mbrojnë ato sprova, mbojnë të ushën gjatë sprovave, atëherë të ka ra për hajër, ka ra për mirë. Edhe ne inshallah, ku do që të në dhe lufta, për që të gjohë pjesaj, unë luftë Zotin inshallah që të ndaloj dhe atje. Inshallah, qesin në imësim, se u dhejkës u ka dhonë Zotin shumë pushtet, edhe nga që u ka dhonë Allahu shumë pushtet për ne në tërbu. E në këto qëna tjera, i moraliteti, shkatrimi i popujve tjerë. Allahu Gjellë dhe thotë, po vrati rëbë, konsiderohet që keni vrati gjithë botën. S'mon të paguish para Zotit Gjellë. Do t'jetë të lashë e madhe. Por e kanë morë për sipër, le t'ja dalit me Zotin Gjellë. Unë po them, o Zot, ne mos na bëj shkaktar të asaj, të ati dënimit. Na mbrojnë familje tona dhe gjithë vendin ku jetojmë, dhe gjithë ato besimtarë dhe besimtare që janë në gjirushëm, që falen, o Zot mbroj ku do që tjetë. Allahu në kohë këtë rushëm në këtë sprovë në shumë. Allahu në më shirë gjithë, Allahu ju bekov, në boni Allahu.